Një pjesë e madhe kolegëve kanë kaluar gjithë gushtin duke i qëndruar punës te koka, që në 16 shtator, jo vetëm kjo shkollë, po disa shkolla në Tiranë të jenë totalisht si të reja. Është një shkollë që i ka dhuruar shumë Tiranës, shumë nxënës, shumë talente, shumë energji pozitive për gjithë komunitetin e njësisë shtat, në rrugën kryesore, në UNAS të Tiranës, edhe them që e meriton të shkolla një trajtim të tillë. Edhe besoj që duke hequr nga lista një tjetër shkollë që është rikonstruktuar totalisht, na jep mundësi pastaj që të vazhdojmë dhe të shkojmë në periferi. Ftesa për prindit është t'i çojmë fëmijët tek lagjet e tyre. Nuk ka asnjë arsye pse ti torturojnë fëmijët në trafik. Një orë për ta çuar në një shkollë jashtë lagjes dhe një orë për të kthyer janë 2 orë në ditë. Herë 300 ditë janë 600 orë. Në 600 orë mund të bësh një basketbollist shumë i mirë, mund të bësh një programues kompjuterash ose mund të flasësh frëngjisht perfekt. Kështu që këto orë, se sa ti kalojmë trafik, të shkojmë ke shkolla më afërt. Drejtoria arsimore po sigurohet që të parët e portalit shkojnë në vendin e parë vakant, dhe ky vend vakant, se është në Shkollë, se është në Lana Brega, se është në Vaçar, se është në Kashar, nuk ka pikë rëndësie lidhja gjeografike. Pra më të mirë dhe mësuesat më të mira po shkojnë në këto vende vakante. Për gjithë qytetarët, dua të tiftoj që të zbatojnë rregullat e reja të qarkullimit që do të hynë në fuqi nga data 16 shtator. Nuk do të ketë furnizim çumçakiza dhe patatina nga ora 7-9, se besojmë që kalamajt janë më të rëndësishëm se sa patatinat. Kështu që do njoftohemi me një urdhër të posaçëm për të gjithë oraret e reja dhe do të japim prioritet qarkullimit. Kemi hyrë në muajin shtator, ka një lëvizje botërore që në vend të thotë september i thotë september, do të thotë të ecim sa më shumë hapa për ata që kanë shtëpinë afër. Për ata që disa hapësira mund t'i bëjnë në këmbë, për ata që disa hapësira mund t'i bëjmë me biçikletë, do t'i inkurajoja të gjithë që këtë muaj shtatori ta kthenim dhe ne në një lëvizje për pedonalizimin e qytetit. Ndaj për të siguruar që ata fëmijë që duam t'i shohim të shëndetshëm, nuk mbyten nga tymi i makinave që ditën e parë, ta reduktojmë në minimum përdorimin e makinës edhe ta kthejmë shtatorin në një muaj ku ecim, vrapojmë, pedalojmë për një Tiranë shumë të shëndetshme që vetë kemi në dorë, nuk e kanë dorë askush tjetër.